Dua të më shruash dhe një kuriozitet sa i përket një riti që është zakon të kë papa, pavarësisht se cili është në fron, larja e këmbëve të burgosurve. Pse? Çfarë simbolizon? Pse kanë zgjedhur këtë mesazhe që përcjell? Në fakt, ajo është pjesë liturgjike që është bërë mbrëmjen e kaluar pra të hetë darkë, ku është ajo mesha ku përkujtohet darka e fundit. Gjithçka lekërohet në pjesën unë gjithore, ku përpara darkës fundit, Jezu Krishti u lau kamt apostëve për të përcjell një mesazh që Jezu Krishti nuk erdhi për të qenë shërbyr, por për të shërbyer. Që në fakt që ndron edhe në themel të krishterimit, sepse kisha katolike për natyrën e kësaj ekziston për i këtë shërbim, për i këtë dashuri, dhe kryesisht ndaj njerëzve më të marginalizuar, ndaj të varfërinve, ndaj burgosënve, ndaj personave të cilët në një farë mënyrë janë përjashtuar nga shoqëria, dhe pikërisht në këtë esencë, në këtë dimension të kishës katolike gjen atë lutjen. Faktikisht janë disa nga papët të cilët bëjnë këtë akt dhe në mënyrë të veçantë zgjedhin burgjet, dhe një pjesë do të thoja institucione që duke se janë larg vëmendjes së njerëzve, dhe ndoshta në këtë rast e kanë atë predispozimin kujtohen më pak se askush. Faktikisht Papa Francesku në marrë magjisterin e tij është proceduar si papa i periferisë, si papa i aty në shtresave që ndoshta jo në atë rrjedhën normale dinamike të shoqërisë sot me kem tendencën të kujtohet. Dhe pikërisht si përkujtim i kësaj, i shërbesës, i këtij dimensioni të përkujtimit që personifikon vetë Krishtin, Papa dhe gjithë neve, sepse për shkak është një rit që gjithë meshtarët në përfamilitë të ndryshme bajnë, pavarësisht shtresave të cilat zgjedhin që të lajnë kam e realizojnë, Papa zgjedh Burgosulit. Edhe është një traditë disa gjyqare që Papa Francesku tashmë ka bërë vetëm, por duhet të thënë që është rimarrë nga Gjën Pali II dhe Pali VI e tjerë më përpara. E kuptoj.